Kam kërkuar ndërprerjen e diskutimeve dhe kërkesa është marrë dhe pastaj... Të ta lexoj? S'ke, lexoje! Lexoje, keni kohë boll, do ta mësoni siç e kam mësuar unë përmendsh, se më është dashur ta mësoj përmendsh, se heq kemi hequr ne 2005-2013, por kemi kohë boll t'ia tregojmë njëri-tjetrit. Që kanë të bëjnë me mënyrën e marrjes së vendimeve ose të kryerjes së vendimit. Tani t'jua them diçka që është edhe e sinqertë nga kjo që thashë. Ne kurrë, ne kurrë nuk duam që ju të vuani ato që kemi vuajtur ne në opozitë. Kur nuk mund ta merrje dot fjalën kurrë, nuk e merrje dot fjalën, po mos mbaje dhe Rregulloren me vete, dhe që thoje bazuar në Rregulloren e Kuvendit, pastaj filloje të thoje edhe ndonjë fjalë për të kritikuar qeverinë e atij që keni aty, që ju ka ngelur mes jush, edhe që e dini që ka ndryshuar dhe ditëlindjen që ta binte ditëlindjen afër udhëheqësit komunist. Gëzuar e paçi, me shëndet e mbani, po këto kërkesat o do i bini, o do i bini sipas Rregullores, ose nga ky krah s'keni asnjëherë, asnjëherë dakordësinë. Por e rëndësishme është që të kuptoni diçka. Jemi të gatshëm të miratojmë çdo kërkesë që vjen nga ana juaj, e cila të bazohet në Rregullore dhe e cila të mos sjelli këtu thashethemet e tavolinave të Shqipërisë apo të kujtdo tjetër. Bini kërkesat sipas Rregullores, keni dakordësinë tonë t'ua miratojmë.